Rahman Rahim, Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillahi, wa ba'd. Allahun, Zotin e vetëm të vërtetë e falënderojmë, mirësitë, bekimet dhe mëshira e tij qoftë mbi të dashurin e tij të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Allahut i lutem me emrat e tij të bukur, me atributet e tij të larta, të na dhurojë dije të dobishme, të na mundësojë vepra të mira, e sa të jemi gjallë të na furnizojë me furnizim të pastër dhe hallall. Zotit i lutem që të jemi prej atyre njerëzve që Zoti i njeh me të vërtetën e pastaj e pasojnë dhe i njeh me të pavërtetën dhe pastaj i largohen. Allahut i lutem që të jemi prej atyre njerëzve që dija që ata marrin dhe japin është argument për ta jo kundër tyre, dëshmi për ta dhe jo kundër tyre. Amin. Atëherë filloj me pyetjet, të cilat janë të rezervuara, po edhe nëse ka pyetje kështu drejtpërdrejt mund të bëhen, nuk ka asnjë lloj problemi. Thotë, Prindërit më kanë ndruar jetë dhe nuk kanë qenë në dijeni për bërjen e akikas, pra kurbanit që bëhet për fëmijën. A obligohemi ne si fëmijë që t'ua çojmë në vend këtë obligim? Jo. Përderisa s'kanë pas dituri dhe informacion mbi këtë temë, nuk ka përgjegjësi, pra nuk ka pse ta bonin një gjë të tillë. Po kështu edhe nëse dikujt i kanë vdekë prindërit, nuk ka pse ta bëjë për veten e tij, qofse s'kanë qenë të ditur apo të informuar për këtë lloj tematike. Madje edhe nëse kanë qenë të ditur dhe të informuar, nuk e bën njeriu akikan për dikë tjetër të tijën. Pra nëse ata e kanë bërë, e kanë bërë, nëse ata s'e kanë bërë, mbaroi historia, kanë shku tek Zoti i tyre. Pyetja tjetër thotë, gjatë namazit të jacisë më është zbërthyer hixhabi dhe më ra nga koka, unë e vazhdova namazin dhe përfundova pa shami, vetëm koka ishte e zbuluar, a quhet i saktë ky namaz? Jo. Duhet përsëritur. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin e saktë, nëse femra mbush moshën, nuk lejohet që të zbulohet diçka në trupin e saj përveç fytyrës edhe duarve në namaz. Kështu që kjo është një çështje për të cilën nuk ka dy mendime brenda dijetarëve të Islamit. Një mendim ka. Po të zbulohet, prishet namazi. Përveç se kur nuk janë kushtet, mundësitë etj etj është gjë tjetër, po kështu s'pranohet. Vjehrra ime Djem, dy janë pa martu dhe ju thotë që duhet të martoheni se Zoti do të më gjykojë mua pse s'ju kam martu. Unë i them vjehrrës, nusja tani. Unë i them, nuk është e vërtetë mos thuaj ashtu dhe non stop ju thotë martohuni, martohuni, martohuni se mbetet, mbetet, mbetet. Por mua, kësaj, kësaj të mençmes, ky send s'më duket normal. Por nuk i bindet, i vendon edhe djemtë në siklet. Dua një përgjigje. Ç'po duhet ty ça u thotë vjehrra çunave? Ça halli ke ti? Ti je martu për vete, elhamdulillah. E ke burrin ke shpia. Kjo vjehrrë që e ka danoçe, që e ka nonë tamam, bravo i qoftë saj nonës. Që e ka vjehrrë për ta puth në ballë. Bravo i qoftë. Thotë çunave martohuni se më ngelet në shtëpi, delenxhi. Mirë i thotë. Kush i man çunat në shtëpi? Çunat duhet martohen dhe të ecin, të shohin jetën. T'i maj nona ala me bukë. Ndërsa kjo që e ka mërzit se i veka vjerra kunetrit i veka në siklet non stop. S'më duket normal kur të bësh ti kalamoj e kur shkojnë ka 30 vjeç e ka 35 vjeç do të shohim ty zonjë e nderuar se si do u thush kalamojve. Tuj. Ky është harxhim kohe, harxhim energjie. Kam kunatën që është bërë me fëmijë dhe i ka vendos emrin gati të njëjtë me fëmijën tim, i ndryshojnë vetëm dy gërma, a është keq? Jo, mo, s'ka asnjë lloj problemi. Çfarë problemi ka? Ky e ka Selman, ai e ka për shembull Elman. Për shembull, ky e ka Ammar, ky e ka Amri. Ky e ka Serdar, ky e ka Dar. Për shembull. S'ka asnjë lloj problemi. Ky e ka Muhammed, ky e ka Med. Mafi mushkile. S'ka problem. Nuk ka asnjë lloj problemi. Sa qejf kanë mu kap me këto muhabete, a është keq? Se mos po na ndodh naj gjo, po ça keq është, ma asnjë gjo s'ka. Disa të më afërm më kanë thënë që është keq të përsëritet emri i të vjetrëve më shumë se dy herë. Për shembull, gjyshi e ka pas emrin Sulejman, për shembull. Dhe çuni i madh ja vën emrin Sulejman dhe çuni i fundit ja vën emrin Sulejman. Ka një problem fetarisht? Asnjë problem. Në Siri kishin traditë kështu. Çdo fëmijë që lindte, emrin e fëmijës parë i lejte emrin e babës. Pra nëse baba për shembull kishte le të themi 7 fëmijë, çdo fëmijë çunat i veshin emrin e parë të fëmijës pa emrin e fëmijës parë i veshin emrin e babës. Pra i binte që emri i këtij personi përsëritej 7 herë. Fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi. Për shembull, baba kishte emrin Ramadan, për shembull. Të gjithë fëmijët e këtij Ramadani, sikur 13 çunat kishte ky, të gjithë këta çunat e Ramadanit, emrin e fëmijës parë ja veshin Ramadan, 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 Ramadan. Për këtë arsye ato e shoqërojnë emrin me emrin e babës, që mos ngatërrohet. Ramadan Ahmed, për shembull, ose Ahmed Muhammed kështu, që mos ngatërrohen me emrat. Pra fetarisht nuk përbën asnjë lloj problemi, nëse përsëritet i njëjti emër apo emër i ngjashëm. I vdek qoftë ky emër që e ka pas apo i gjallë. Kur çifti është në distancë për shkak të shkollimit të bashkëshortes në Shqipëri dhe gjithashtu ka grindje mes tyre për shkak të distancës, çfarë duhet bëhet? Shkurtohet distanca. Përderisa grindja që ka si pasojë e distancës, e morim distancën e fusim në thes edhe bashkojmë trupat. Ndodh edhe kjo, ndodh. Për shkak distancës shtohet xhelozia, pse s'ma hapi telefonin, ku ishe isha mësim, jo isha në kurs, jo po ti ku ishe, jo po si isha, e fillon shejtani ngacmon. Kështu që në raste të tilla sugjerohet që të eliminohet distanca. Elimino distancën edhe zgjidhen problemat. Si tha i tha, afër synit, afër Zemrës, jo afër stomakut. Afër synit, afër zemrës. Kështu që duhet me qenë afër. Mirë është në rregull. Desha t'ju pyes a lejohet të luajmë bastore apo llotari me karta gërvisht dhe fito. Ala ekzistojnë këto? Ala ekzistojnë se në kohën tonë kanë pas ekzistuar në atë pesën, në atë treshin, në atë katrën. U shitshin nëpër rrugë, gërvisht fito. Haram. Haram është bast. Kumari në islam është i ndaluar. Llotaria, lloto, të gjitha këto janë ndaluar në islam. Në lidhje me dy rekatshin që falet kur hyn në xhami ndërkohë që hoxha po man hutbe sepse Është një hoxhë këtu ke ne që kush fal dy rekate i bërtet nga hutbja edhe madje ka pas raste që e nxjerr jashtë. Jo hoxha duhet arrestu. Ka ajo lista gjatë që kom bon për të arrestu. Edhe ky duhet arrestu, duhet fut në burg. 6 muaj. Çështja e dy rekatshit kur është duke fol hoxha, pra kur është duke majt ligjërat, është një çështje për të cilën ka hadith të saktë. Pavarësisht se ka dy mendime, Ama hadithi është i saktë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, dëgjoje, o xhahil, ti që je imam injorant, dëgjoje këtë fjalën e pejgamberit alaihi salam. Nëse futet ndonjëri prej jush në xhami dhe po mban ligjërat imami, mos të ulesh pa i fal dy rekat. Hadith, transmeton Imam Muslimi. Ose hadithi tjetër, nëse futet ndonjëri prej jush në xhami dhe po mbahet ligjërata e xhumas pra, mos të ulet pa i fal dy rekat të lehta. Hadithi tjetër, Është fut dikush në xhami dhe pejgamberi sa selam e ka pa që është ul pa fal dy rekatshin. I ka thënë në hutbe, a i fale dy rekat? Ka thonë jo. Ka thonë çohu fal dy rekat pastaj ulu. Po mirë, pyetje. Imami nuk është me këtë medhheb ose me këtë mendim. Edhe nëse nuk është imami me këtë mendim, nuk ka të drejtë t'i ndalojë njerëzit. Se është një mendim që thotë s'bon, ka një mendim që ne nuk mund ta mohojmë faktin që është një mendim në Islam që thotë s'bon, duhet me u ul. Dhe ne i respektojmë mendimet e dijetarëve, por ne nuk mund të bëjmë diktatorin në xhami që t'i obligojmë njerëzit me një mendim. Pse në Islam ka shumë mendime? Në mënyrë që njerëzit të kenë hapësirë, liri, Ja për shembull unë jam hutbe xhumas. U fut dikush në xhami dhe nuk e fali dy rekatshin, duhet t'i bërtas? Duhet ta bëj shembull. Duhet të them, "Ej, kush je ti? Si u ule? Si e ke emrin ti? Nga ke ardhur?" Është injorancë. Ky thotë i nxjerr njerëzit prej xhamie. Ky duhet arrestu, ky duhet i këtij të çuhet duhet i duhet çu emrin në prokurori. Injorancë ekstreme, na myti, na myti injoranca, pasha Allahun, se s'ka zot tjetër përveç tij. Ai tjetri prishi namazin në Ohër, se tha dikush amin. Ai shkreti në qejf vet, amin. Dha selam ky. Kush tha amin? Këto s'ka kush i arreston më vëlla, këto nuk ka kush i fut në burg. Ta quhen njerëz të verbër edhe natyrë diktatorësh. Nuk pranon ai të ketë mendim tjetër në xhemat ose në xhami. Jo vëlla, pikë, ça them unë edhe pikë. Ça më boni vaki para ca ditësh, se muhabeti nxjerr muhabetin. Erdhi një vëlla më pyeti për një rast. Tha, a lejohet me ja bo një faturë dikujt për një mall, ai ta kthen mallin me i dhon lekët dhe e merr faturën dhe çon ke firma. Ça quhet kjo faktikisht? Ça quhet? Vjedhje po e pastër fare. E thashë vëlla po s'lejohet kjo. S'lejohet, fetarisht nuk lejohet. Po mirë tha e bën, po çfarë faj kam unë? Po ti përderisa e kupto se çfarë do bo ky kafsha, nuk lejohet. Edhe i bona një pyetje këtij çunit, unë i thash, o Habibi, thash, për sa bëhet fjalë, tha për 100.000 lek. Për 100.000 lek. Për 100 euro, për ato që s'e kuptojnë, 100.000 lekshin. Thash, subhanallah. Dhe ne ankohemi pse na vjedhin, ata që janë mbi ne. A, ankohemi ne. Po ky tipi që vjedh shefin, apo pronarin, apo firmën për 100.000 lek, këtë me e bo ministre, e të fal, ta pus tigrin në dy faqe. E luanin. Edhe, edhe, si ka ajo, çakallin. Ujku, ujku, çakalli boni nomin. Ti thuj inceneratori. Ky të ketë gjo n'dore. Ky e, e shet gjysmën e Shqipërisë në Itali, e vlla, pasha Allahun. Ju dha mundësia me vjedh firmën me 100.000 lekë e boni, o vlla. Po këto që na vjedhin neve nga kanë ardhur? Nga ky pra kanë ardhur, nga ky, nga ky, nga ky lloj modeli, edhe kanë ardhur këto lart. Po pse me t'ishe mush Shqipëria me melaike dhe me evlija, do të vishin shejtan? Kema tekunu, juvella alejkum, si t'jeni jua sjell Zoti mbi kokë. Nuk bën padrejtësi Allahu. Allahu nuk bën padrejtësi, pasha Allahun. Se këto nuk na kanë ardhur nga Marsi, as nga Jupiteri, as nga Mërkuri, as nga Neptuni. Këto na kanë ardhur nga ne. Dikush për këtë, dikush për këtë, dikush për këtë, dikush interesi kësaj, interesi asaj, e ne, selam aleikum, aleikum selam, gjithë, me vajosje. Edhe ky tipi, po pa ta pa ta pyesësh këtë tipin për shembull për bashkësinë islame, e be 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 be. E na mytën se këta bashkësi islame diktator, autoritar. Ti në xhemat aty bën zbor, po të kesh bashkësinë islame ti të jesh myfti. Ti i vë njerëzit në rresht më, ti jesh myfti ti. Ky lloj imami të jetë myfti, pu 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 pu. I vë njerëzit në rresht. Kështu që Zoti është i mëshirshëm, shumë i mëshirshëm Allahu. Allahu nuk i bën padrejtësi askujt, pasha Zotin e madh. Vallahi, Allahu nuk bën padrejtësi. Si të jeni ua sjell. Si të jeni jua sjell. Edhe kjo lloj kategorie. Kam pa disa shqiptarë në TikTok që tregojnë fall. Oh, bre. Fall në TikTok edhe këtë edhe këtë nuk vdiqëm pa e ngju. Po nuk lejohet në islam as për qejf, as për kuriozitet. Nëse ajo është live, nuk lejohet me u fut aty, nuk lejohet. Po edhe po s'qe live, për kuriozitet ta ngjoje ça thotë ky, si shti fall ky qafiri. Nuk lejohet. Nuk lejohet. Një miku jonë që është shumë i specializuar në këtë inteligjencën artificiale, e ka bërë me, me LGBT horoskopin, fallin. E pyet ti të përgjigjet ai ta shti fallin LGBT-ja. Inteligjenca artificiale. I thashëm, o abi, po pse e bone? Tha vetëm me ju tregu njerëzve që kjo është mashtrim. Edhe me të vërtetë, po të ishin njerëzit kaq të mençëm sa me e kuptu këtë muhabet, s'do të kishin shku fare, pa hajde inshallah, po ftjellohen. Çfarë me bo? A lejohet drutë që kemi pastru varrezat t'i përdorim për ngrohje gjatë dimrit, sepse ne jetojmë në fshat dhe na thonë se nuk lejo. Përdori mos e vrit mendjen. Përdori me bismila, përdori për zjarr, për ngrohje, për të gjitha. Stresi zero. O Allah na fal. A na lejohet që të punojmë për zbukuruar ambiente për ditëlindje? Ej Zot, elhamdulillah. Na bi pi long tre herë. Të eci marr. Varet se si është nga gjendja ekonomike e personi. Nëse është vështirësi jetësore dhe ekonomike, mund ta bëjë sa të dalin nga hallet dhe sikletet. E nëse nuk është në vështirësi ekonomike, Pra nuk e ka lakun në fyt kur i thonë, mos ta bëj. Kam zënë vjehrrin duke bërë amoralitet me një tjetër, e paska zonë vjehrrin duke bo zina. Grun e ka gjallë, pra vjehrra është gjallë. Nuk e di në familje thotë jam shumë e ngarkuar me një fakt që nuk di si t'ia them as burrit se kam frikë se Çfarë marra, çfarë masash do të marri? A t'i them thotë burri që babi yt bën zina? Ku më vijnë këto pyetje të vështira vetëm mu mor burri thotë. Elhamdulillah. Unë mendoj që duhet t'i thush burrit që kam pyet hoxhën, edhe hoxha tha që tregoi, po që ta këshilloi. Mos të reagojë keq dhe negativisht, ka thonë hoxha, thuj burrit, që tha hoxha, burri jot nuk duhet të reagojë keq, po duhet ta këshillojë. Detyra e burrit në këtë rast është që ta këshillojë. Ta këshillojë, jo që të sillet keq me babën. Çfarë me bo? Halle shqiptare quhen këto. Nëse harrojmë namaz në rekatin dhe themi Bismillahirrahmanirrahim pas El Fatihas. S'ka problem. Bismillahirrahmanirrahim për surën mrapa, nuk ka asnjë lloj problemi. Pesë herë. Pi long. A është e vërtetë se ka një ajet kuranor që ku thuhet Zoti thotë që atë që do më shumë se mua do ta marr nga ti. Dhe mos thuaj se pa atë s'mund të jetosh dot sepse unë do të bëj që të jetosh pa të. S'ka më vlla kështu muhabetesh, ç'janë këto muhabete o burrë të. Nga i gjenë vlla këto gjona vlla, ku ka kështu ajeti mor burrë të. E i zoti më. Mund të jetë e thonme, mund të jetë e shkrujtme diku, po s'është E i zot na fal o Allah. Po pse s'ka punë tjetër zoti, ka me të marrë atë që do ti, s'ka punë tjetër zoti me atë që do ti. Po pse mor burrë me me i ngushtu kaq shumë gjonat, pse me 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 i bo gjonat kaq subhanallah. Kam Kuranin që 13 vjet po i kanë ra koret. Dhe ka nisë me m'u shkoq. Shko ke, ça quhet kjo? Kinkaleria, i ve kapak të ri, e qenis, e bo të bukur, e qep mirë me fije mnafshi edhe nuk bie mo. E thjeshtë fare. Përderisa fletët mrena janë të pastra të rregullta, këto koret, pra kapakët bëhen të reja. Çfarë problemi ka? Stresi zero. Baba im thotë nuk flet dhe nuk dëgjon sepse kështu ka lindur, nuk di as shkruaj as të lexoj dhe nuk është falë ndonjëherë. Kur'anin njeh se është libri i Zotit dhe gjithmonë e puth dhe e mban në lartësi. Kam dëshirë që babai im të falet, por ai nuk mund të mësojë sure. A mund t'i mësoj atij lëvizjet? Duke qenë se s'kam se si t'ia mësoj sepse unë jam vajzë e si do. Në këto raste, vajza ose femra falet anash personit që po mëson, sepse ky është rast specifik edhe i veçantë. Nuk ka problem, falesh anash në mënyrë që ai të imitojë në lëvizje, plus që sot është lehtësu edhe kush Teknologjia ja ve aty përpara dhe e shef ai. Po edhe ti vetë baraz me të nuk ka problem derisa ta mësojë. Allahu e shpërbleftë atë edhe ty. Si bëhet nikahu në rastin që nusja ime është me një familje të krishtere, mirëpo ajo vetë është konvertuar në islam. Bëhet nikahu, nuk ka problem. Prezantojnë ato, hoxha e bën nikahun tamam. Pavarësisht se kujdestaria faktikisht në këtë rast i bie imamit. Kujdestaria i bie imamit, ka një mendim që thotë i bie t'jatit vet, e ka i jati akoma kujdestarinë. Pra ka interpretim interesant. Gjyshja ime ka një lloj vesvese kohëve të fundit, ka shku tek një grua në mëhallë i ka kërku majic, majic i thonë bluzës, këta vëllezërit tonë, Në dijeninë teme kjo gjë është e ndaluar. Po si është puna në mënyrë që gjyshja të dëgjojë fjalën tënde? O gjyshe, nuk lejohet me shku ke këto fallxhoret, me çu majica apo me çu brekica apo çorapica. Nuk lejohet. Është gjynaf i madh o gjyshe që të shkosh ke këto gratë me këto muhabete. Nuk lejohet. Haram. Gjynaf i madh. Është gjynaf. Je plakë e vjetër, mos bëj gabim me bo një gjynaf kaq të madh. Pejgamberi alejhi selam ka thonë kush shkon te këta njerëz dhe i beson del nga feja. Kush shkon për qejf, për kuriozitet, s'i pranohet namazi 40 ditë. Prandaj hiq dorë prej këtyre muhabeteve. Allahu të shpërbleftë. Jam e martuar prej kaq vitesh dhe kam tre kalamaj, por nuk e kemi bërë nikahun në xhami. A jena burrë e gru të ligjshëm ne? Mashallah jeni për Zotin. Lumsi ju. Vetëm se pak, tre, pak. Vazhdoni. Vazhdoni. Tre është minimumi. 4, 5, 6, 7, 8. Amin. A lejohet të bëj umre burri im, por ai akoma nuk falet. Nëse është prej muslimanëve, lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi. Inshallah atje dashurohet me namazin, me adhurimin e Zotit, afrohet me Zotin më shumë, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. A është haram t'ju çojmë steka me duhan emigrantëve? Po, haram është. Çdo lloj bashkëpunimi në haram është haram. Steka, e kuptoni çfarë janë stekat? Stekat e duhanit. S'lejohet. Haram. Bashkëpunëtori në haram ka bërë haram. Ka thënë Zoti në Kur'an, "Wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan." Mos bashkëpunoni në asgjë ku ka gjynah apo armiqësi. Në qoftë se në farz kemi harru me thonë pjesën e dytë të salavatit, Allahumme barik, dhe kemi dhënë selam, alejkum selam, stresi zero ka ikë, s'ka problem. A mundesh me vesh, pra a mund të veshësh bluzën nëse e ke me sos, nëse e ke sos me një gacë apo cigare, a nëse e ke djeg, nëse e ke djeg me. Me thëngjill ose me cigare, mirë, e përktheva mirë. Se më kanë thonë që rroba e djegt nuk bën me u vesh, të kanë rrejt. S'ka lidhje fare hiç. Mund ta veshësh. Stresi zero dhe larg budallenjve. Vitin e shkuar nuk munda të agjëroja për shkak shtatzanisë. Kam dëgjuar që një formë e kompensimit është ta paguaj. Jo, jo, nuk ka. Ku ka me pagesë? S'ka dalë agjërimi në shitje, që me e ble apo me e shit. Duhet të agjërosh ato ditë që s'i ke agjëruar dhe pikë. Kaq. Është e thjeshtë shumë situata. Jam në një martesë të dytë, kam marrë një burrë i cili, të cilit i ka vdek gruaja dhe ka tre djem. Dy janë të martum, unë i respektoj shumë, po ata nuk sillen hiç mirë. Burri po i mbron dhe po thotë këta janë fëmijët e mi e unë s'muna. Ne e dum njëri tjetrin po po më pengojnë se po e dominojnë babën e vet dhe në prezencë të tij më ofendojnë. Ai nuk më përkrah. Bëj sabër o motër, përderisa ke mori burrë me fëmijë, këto dy gjona duhet t'i bëjshe mend përpara. Këto muhabete duhet kishe bo mend përpara, gjona që ndodhin janë. Bëj sabër. Bëj sabër. Xha Kadriu thotë leje fare, thotë gjej tjetër. Unë nuk e them dot, po po nuk u ndjeve mirë, mund ta lejsh. Po u ndjeve e si ta them, e përbuzur, e përçmuar, Hajr inshallah Xha Kadriu ta dha fetvan. Leje thot Xha Kadriu merr tjetër thot. Hajr inshallah. Kjo është fetvaja e Xha Kadriut. Po e postoj këtë faqe se më vjen shumë inat që flasin në emër të fesë. Kjo është faqja. A duket? Shif herë, Ilir mos më shif mu, shif aty poshtë. Duket gjë? Thotë, a e dhe çash. Faqja quhet e bëj bëj qëllimisht, ë? Po e bëj qëllimisht. Po e përmend emrin e faqes që të zojnë mend e mos të bëjnë më pralla të tilla. Mësime islame. A e dhe çfarë thotë? Kur gruaja e ngrit, e ngrit, këto s'din as shqip me shkrujt mor burri dheut. Këta as shqip non parlare. Merre me mend këto të mësojnë fe, të marrësh fe prej këtyne. Kur gruaja, gruaja me të madhe G, kur gruaja G-ja me të madhe, ngrit zërin e bërtet para fytyrës së burrit B-ja me të madhe, edhe nëse flet 100 herë të vërtetën, vizë, se ka vua, pse ka vua të vizën nuk e di, ajo është fajtore. Domethënë gruaja, hm, qepe, qepe zenepe. Po ça janë këta njerëz, ça, ça janë këta njerëz që dhunojnë në emër të fesë, që bulizojnë në emër të fesë, që përdhunojnë psikologjikisht njerëzit në emër të fesë. Nga e kanë gjetë këtë fe, mor vlla? Po, po është normale dhe ta ngrejë zonin në një moment, mërzitet për burrin, e ka e thotë se më çave vesht. Çfarë problemi ka, burrë, le të thotë burrë. Gjona që ndodhin në vlla. Pse vetëm burri ka drejt m'u nxeh, me ik truni, edhe asaj i ik petlla. Siç i ik ti ka herë petlla, i ik edhe asaj petlla. Ç'është ky, ç'është ky bulizim më vlla? A, me, me e ngrit, jo, jo me bërtit, siç thash unë. Me e ngrit gruaja zërin para burrit, është fajtore dhe nëse thotë 100 herë të vërtetën. Mashtrus. Mashtrusa. Zoti ju udhëzoftë, Allahu ju udhëzoftë. A lejohet dikush që nuk është i bom synet me dal imam? Lejohet. Po ju mos qeshni sepse kjo është mesele fikhije. Është një mesele në fikh. A i lejohet babomit synet me u bo imam? E para me u bo synet është vaxhib. Dhe është simbolistike e islamit. Kjo është e para. Pra është shenjë dalluese e muslimanit. E dyta, e kanë diskutu dijetarët këtë mesele thellë. Pse? Kanë thënë kur ka dy njerëz që i kanë kushtet e barabarta, në islam njësoj, me Kuran njësoj, me synet njësoj, me moshë njësoj. Tani kujt i japin përparësi? Librat e fikhut, kjo është bukuria e librave të fikhut. Thot kush është i martum. Po nëse janë të dy të martum. Kush është i bom synet? Po në qoftë se në botë të dy synet, synet. Kanë gjetë, është interesante, nuk do të ndalem se kalon edhe në banalitet, po ideja është shumë interesante. Kjo kupton, çfarë kupton? Domethonë që kanë punu, ka punu truni, ka ecë herët. Kurse sot punon LGBT-ja. Thash njëri si i bone pyetjet? Tha, e futa temën në LGBT, thash më pyetjet për këtë temë. Domethonë, truni me, me pushime, punon LGBT-ja. Kështu që në rregull, kështu që nuk ka asnjë problem, se e pash që u gajasët, u knaqët. Atë shifeni dhe këtë interesante, duaja e mrekullive, se këta kanë titujt, tituj shumë i fjalë, e ke parasysh? Bombë fare. Edhe ka pru dua që është e saktë faktikisht. Duaja është Hasbun Allahu Hasbun Allahu Sejutina Allahu min fadlihi Inna ila rabbina Inna ila Allahi ragibun. Ky është një ajet kuranor faktikisht. Ajeti çfarë thotë? Hasbun Allah, na mjafton Allahu. Sejutina Allahu min fadli, Zoti ka për na dhënë prej mirësive të tij. Inna ila Allahi ragibun. Te Allahu e kemi shpresën. E bukur apo jo si dua? Tani, pse e quajmë mor vëlla duaja mrekullive? Duaja çudibërëse, duaja zgjidhëse, duaja çliruese. Ky lloj emërtimi s'ekziston askund. Ç'është kjo mani, ç'është kjo dëshirë, ç'është ç'është ky se s'po e them epsh, ç'është ky epsh për të bërë tituj bombastik, për për t'i çudit njerëzit. Edhe thotë më poshtë, thotë Shejh bin Bazi, thotë për këtë dua, pasha Allahun sa herë që jam lutur me këtë dua në teshehudin e fundit për ndonjë vështirësi më është lehtësuar, ndërsa Shejh El Meghamisi, që s'e pyet njeri në Arabinë Saudite për fetva, s'ja merr njeri. Fetvat është shumë i mirë për këshilla, po për fetva e fusin ke grupi ke grupi 7. Ja as njëshi as dyshi çfarë, s'i merr njeri fetva. Ndërsa ky me fjalë paska thonë, kjo është duaja e mrekullive, pasha Allah e ku di çfarë tjetër. Shejh bin Bazi apo jo? Po nuk është pejgamber. Apo jo? Kështu që nuk mund të merret fjala e tij sikur me qenë fjalë pejgamberi, ka thonë Bin Bazi, Allahu mëshiroftë Shejh Bin Bazin. A kupton? Kështu që nuk unë jam kundër këtyre gjonave, unë jam kundër këtyre sforcimeve ekstreme. Nëse ka hy koha e namazit, Mirëpo që unë kam shumë uri, a lejohet që njëherë të ha ushqimin e pastaj të falem? It's ok. Shumë mirë je, ok. S'ka problem o burrë. Mush një herë barkun, qetësohet truni dhe fal namaz. Në rregull je. Deri në cilën moshë lejohet për fëmijët të prejnë kurban? Kurban. Në momentin që kupton jetën dhe se si funksionojnë gjërat, nëse ai bën kurban, kurbani është i saktë. E rëndësishme është të jetë mumejiz. Mumejiz do thotë dallon të mirën nga e keqja. Sikur 7 vjeç me qenë, 8 vjeç i dallon gjonat, e di se ku pritet kurbani, nuk e pret ke bishti, po e pret ke fyti, në rregull është. Thot bismillah, ec tjetri. Kur pastrohemi dhe pastrojmë dhe gojën dhe hundën tri herë, a pranohet edhe si abdes në gusël? Nëse e bën me nijetin e abdesit edhe merr dhe gusël pra lan trupin, po. E kemi sqaruar këtë edhe më herët. Jam në një hall thotë që ka të bëjë me jetën time, pasi nëna me mua sillet shumë keq. Më thotë disa fjalë që mua më rëndojnë shumë në zemër. E më bën që të ndihem keq, më dallon prej motrave të mia, ndodh ndonjëherë që thotë pse Zoti më dërgoi një fëmijë si ty. Unë nuk është se kam bërë ndonjë gabim që Zoti të solli ty në jetë. Bëj sabër. Nona paska rrëshqit. Kështu që bëj sabër, mbështetju Zotit, sillu mirë, respektoje, nderoje, po që nona paska lujt binarësh paska lujt. Kështu që ti trajtoje mirë, këshilloje, respektoje, kënaqe, mos e vrit mendjen se inshallah do të ftjellohet ndonjë ditë, do të. Do të vinë binar dhe nona inshallah. Kur na ka lind vajza nuk e kemi prerë kurbanin menjëherë, por pas dy muajve, për kurban bajram. A lejohet apo duhet prejmë përsëri? Si e ke pre për kurban bajram? Nëse ke pre një për dy, jo. Ama në qoftë se për kurban bajram ke pre edhe akikan, pastaj anash, pastaj ke therë kurbanin, je okay. Jam një motër pesë vakte dhe për momentin jam në një praktikë pune në administratë. Ka vende të lira puna, por nga burime të sigurta këto vende fitohen duke dhënë para. Oh. Pse ka korrupsion këtu? Ja, s'ka korrupsion. A lejohet që t'jap lek e vendin mos ta marrin xhahilat, sepse ndryshe nuk funksionon, veçse me para. Jo ore, do fetva prej hoxhës, ta rrasin hoxhën në burg. Unë ngela të thonë arresto hoxhën, arresto hoxhën. Unë ngela të thonë arrestoje. Kur thotë ti ke dhënë fetva që lejohet. Tak hekrat. Allahu alem, Zoti të mësmi. Pse qesh? Ha? Allahu alem. Nëse ti mendon se s'ka më meritor se sa ti, është çështje tjetër. Ama në qoftë se ka më meritor dhe punët funksionojnë drejt, s'lejohet. Megjithatë unë prapë them, Allahu alem. Se kështu tha Orioni, kështu thuj tha. Se shkon kokë burgut. A është keq kur prekim shtatzë kur a është keq a është keq a është keq pra a është keq kur prek shtatzëna të vdekurin Ça lidhje ka u? Le ta prekë, ça problemi ka? Asnjë lloj problemi s'ka. Larg budallenjve, lejohet. Këtu ku jetojmë ne thotë kanë një orë mësimin në javë për fenë e krishterë. A na lejohet që të vëmë fëmijën në atë orë? Jo, nuk lejohet, sepse është me dëshirë. Fëmija musliman o duhet të mësojë fenë islame ose duhet të rrijë pushim në atë orar. Cili është argumenti për mos festimin e ditëlindjes së fëmijës, sepse është festë, eid, nuk lejohet. Nuk është traditë islame, nuk është ndër traditat e muslimanëve. Cili është argumenti që ndalon bërjen e dyzetave apo të 52-tat për të vdekurit? Cili është argumenti që e lejon? Jo ai që e ndalon, sepse origjina është s'bon, derisa të vijë një argument që e lejon, sepse është bërë traditë e rregullt. Kur bëhet një diçka me një datë fikse, për këtë datën fikse duhet sjellë argument. A lejohet të thuash po plotësoj ditët e Ramazanit ndërkohë që bën agjërim nafile? Jo, ndahen gjonat. Jo po unë du që të shpëtoj nga syfaqësia. Ti s'ke plotësuar Ramazanin, çfarë syfaqësie? Plotësoj herë Ramazanin, pastaj flasim për syfaqësinë. Kështu që s'ka lidhje. Është njësoj sikur dikush s'ka fal akoma farzin e drekës e na e pyet dikush, çfarë po fal? Ja po fal sunetet e drekës. Po pse t'i shpëtoj syfaqësisë, mos të kuptoj që po fal farzin. O Zot, na bë jep sabër o Allah. E kam vllajën sëmurë dhe si i bëhet për tejemum, se s'ka mundësi me marrë abdes. Bismillah. Quhet me tejemum. Nëse prindërit tonë kanë bërë mëkate, a i ndodhin fëmija, fëmijës më të këqija dhe fatkeqësi për të larë mëkatet e prindërve? Allahu thotë në Kur'an, Ella teziru vaziratun wizra ukhra, askush nuk mbart mëkatin e tjetrit, askush nuk lan gjynahun e tjetrit. Ai do ta lajë vetë, ky do ta lajë vetë, ai do ta lajë vetë, s'ka. Jam një motër muslimane fal pesë namaze desha një pyetje me ta bo hajde po jam me një sëmundje psoriazë mjekët më kanë thonë që uji mos të lagësh shpesh lëkurën merr një herë abdes në ditë ruaj abdesin si sytë e ballit edhe në rregull je merr abdes mëngjes Mos u ushqe shumë gjatë ditës, ruhu, ki kujdes, dhe falu me një abdes gjithë namazet. Sidomos tani që është dimër i erë, elhamdulillah. A është gjynah me tregu që jam shtatzënë pa i bërë 3 muaj? Jo, s'është gjynah. Gjynah nuk është. A ti mund të mos tregosh se ke frikë se të marrin mësysh? Muhabet tjetër. Amo gjynah nuk është. Amon iu përgjigj kësaj pyetje. Por, bismillah, hajde ta ngjejmë. Meqë qe kënej kënahia jonë. Amon. Amon dërmon. Po më thonë këto të shpisë që nuk lejohet me bo punime në dhjetor, pra futju punës e mbaroj tani në nëntor se po hyni dhjetori nuk lejohet. Larg budallenjve. Ato ndoshta thonë që ti të marrësh punë shpejt e shpejt se e ke marr e ke marr gadal gadal edhe po thonë s'bën dhjetor. Po fetarisht nuk ka asnjë lloj problemi. Ose e kanë hall se është ftohtë ndoshta, e të ftofen duart tu punu. A ka ndonjë hadith në Islam që flet për rëndësinë e mbajtjes fjalës? Sa të dush. Sa të dush ka hadithe për mbajtjen e fjalës. Madje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mosmbajtjen e fjalës e ka konsideruar si një nga shenjat e hipokritit dhe të hipokrizisë. Mosmbajtjen e fjalës e ka konsideruar si një nga shenjat e hipokrizisë. Si jemi nga koha, ok. Atëherë po shohim pyetje të tjera që i kemi. A është e lejuar hipnoza, sepse kam djalin 12 vjeçar që vuan nga ankthi dhe stresi dhe frika dhe i kemi bërë rukje, po ashtu konsultohem me psikolog dhe psikiatër. Hipnoza nëse është shkencore, mjekësore, klinike, nuk ka asnjë lloj problemi. Nëse është me xhin e me shejtan e me kështu, a haram. Nëse bëhet klinikale, pra që ka njeri të specializuar, cili është i diplomuar për këtë gjë, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Nëse më ka ikur namazi i drekës dhe thirret namazi i ikindisë, A kam të drejtë 20 minutat e para të fal namazin e drekës? Ore fale direkt, ç'është kjo 20 minuta, 30 minuta, 13 minuta. Ty të ka ik dreka. Ka hy ikindia, fal drekën, bëj toba Allahut se ke bërë gjynah të madh që të ka dalë dreka prej kohe dhe fal drekën në sekond, në minutë, 20 minutat e para. Jo po 18 minutat e para. A është e vërtetë që nëse të lëpin qeni duhet ta pastrosh vendin me dhe disa herë? Jo, s'është e vërtetë. Është vetëm në enët e ushqimit. A mund të flasësh pak për kafshët e rrugëve që po i trajtojnë njerëzit shumë keq? Edhe ato janë krijesa të Allahut. Po pra po, unë jam më i rëndësishëm se sa këto krijesa të Allahut. Qofse këto krijesa të Allahut dëmtojnë krijesat e Allahut, këto krijesa të Allahut këtej matanë janë më të rëndësishme. Kështu që ty ta sugjeroj që të ngresh një shoqatë të kujdesesh për këto krijesat e Allahut që rrinë rrugëve, Allahu ta shpërbleftë. Merr sevap. Sevap merr, pse qeshni? Le të merret me qentë. Ne po merrna me njerëzit inshallah. T'i çojmë njerëzit ke namazi, ke agjërimi, ke zekati, kjo motra le të merret me qentë e rrugëve, me macet. Sevap është, sevap. Po ta shofësh fëmijën tu ta hëngër qeni, nuk e përkëdhel dot më. Kam parë videon pyetje përgjigje për atë motrën që merret me mjekësi alternative të thonë ok, ja ta çoj numrin inshallah direkt iku. Kam mëdyshje burri ka pyet hoxhën dhe hoxha është përgjigj pa e ditë thelbin. Po shumë mirë, merr edhe ti hoxhën, shpjegoja thelbin. Meqë burri e ka pyet, se ka herë njerëzit pyesin sipas interesit vet. Kë hoxhë ka pyet burri, burri, vallai ka pyet hoxhë për shembull Ahmet Kalan ose Shefqet ose Bekir ose Ekremin ose Enisin ose ku dëgjon. Shumë mirë. Thuj burrit prit, a e pyete ti? Kështu tha, ha? Po. Hajde ta marr dhe unë tani në sytë tat hoxhën. Edhe zgjidhet problemi. Stresi zero. Namazet. I falim në punë dhe nuk dhe nuk i falim dot në xhami, por nuk na ikin nga koha e caktuar. Elhamdulillah. Xhumanë e falim në xhami. Koha e jacisë tani është 23:30. Ku mund të jetë ky? Ku ka tani 23:30? Jo që ka pyetje paska ardhur herët me sa duket si pyetje. E rëndësishme, ju shikoni atje ku jetoni. Nëse ndonjë xhami atje i bashkon, bashkojeni dhe ju. Nëse një xhami atje ku jetoni ju e fal një orë e gjysmë mrapa jacinë, bojeni dhe ju. Vetëm stresi zero. Kemi gjetur diçka dyshim, thotë, a mund ta çojmë ty? Jo, mos ma bini mu, vejni flakën. Ose boni atë metodën që kemi thonë ne. Ta bim ty. Ku ta çojmë? Jetojmë thotë në Angli bashkë me bashkëshorten sa ka ardhur këtu thotë ka ndryshuar komplet sjelljen e të gjitha. Bëjini rukje, atje në Angli ka hoxhallar të mirë që bëjnë rukje, bëjini rukje. Çoje ke hoxha ta kënojë hoxha. A prishet agjërimi nëse jemi në punë dhe nervozohesh dhe në një debat flet fjalë banale? Nuk prishet agjërimi po i bien i bie vlera. A lejohet leximi i Kuranit në telefon? Lejohet. Ka njerëz që kur falim namaz na i bashkojnë këmbët dhe supet dhe ka të tjerë që nuk i bashkojnë. S'ka problem. Këta mendojnë se është mirë me i bashku, Zoti i shpërbleft. Ka hadith sakt që i bashkojshin. Këta thonë jo, sa katër gisht. Hajr inshallah, s'ka problem. Stresi zero. Jetoj në Amerikë dhe kemi dhe prindër me vete. Desha të flas me ty të konsultohem, kam disa të lashë me babën. Hajr inshallah, Zoti ta lehtësoftë. Po pyet ndonjë hoxhë atje o burr. Ç'duhet me më pyet mua në Tiranë? Pyet hoxhallarët atje, të orientojnë më mirë. E rëndësishme, nëse nuk gjen dot zgjidhje, flasim inshallah taala. A lejohet emri Rohan? S'e di. A ça kuptimi ka, ça domethënie ka? Kështu nuk më tingëllon me një përshtypje interesante. Si mund ta bëjmë ujin e kënduar? Merr një enë me ujë, kënoj ça suresh di edhe fryj. Mbaroi, kaq ishte. S'ka as numër, as shifër, as gjë. Sa të mundesh. Shifni kohën, a? Shifni kohën. Ah, sa kjo si e ka e bukur. Kam dy fëmijë binjak, tani kanë kohën e martesës. Por më herët më patën thënë se nuk duhet treguar se cili ka lind i pari. Dhe duhet me i rendit kur të martohen. Kush ka le i pari duhet martu i pari, kush ka le i dyti duhet martu i dyti, s'bën me martu para të parit. O Zot, o Zot. O Zot na jep sabër o Allah o Zot na jep sabër po jo mor jo nuk ka lidhje fare kjo hiç kujt i dali kujt kujt i bohet marë përpara bismila hec nuk ka fallo kjo punë o burrë po po sa të zhvilluar jemi ke ky sektor më vëlla shumë të zhvilluar ke ky sektor Kam një shtrëngim fyt thotë dhe më vjen sikur do të vdes. Kur bëj kontroll çdo gjë del mirë. Fiksime, fiksime. Është këtu problemi, nuk është problemi ke fyti. Është problemi këtu, ke sistemi qendror. Duhet me i bo updateim, duhet me i fut program të ri. Se nuk është problem.